Ashtu si maturantët edhe nxënësit e klasave të nënta bëhen gati për të zgjedhur shkollën se ku do të ndjekin studimet për të vijuar gjimnazin. Shkolla mesme profesionale Hamdi Bushati zgjolli të organizojë një ditë të hapur për nxënësit e klasave të nënta të Shkodrës. Qëllimi është këta të fundit të njihen me programet e studimit dhe avantazhet që ka ndjekja një shkolle profesionale. Nxënësit që aktualisht studiojnë në këtë shkollë shprehen të kënaqur me zgjedhjen e tyre, duke theksuar se arsimi profesional ofron mundësi të sigurta punësimi në të ardhmen. Jo shpjegoj për pjesën e praktikës, se si zhvillojmë praktikat, se çfarë zhvillojmë gjatë tyne 3 mujorshve që bëjmë. Sugjeroj nxënësve me ardhur te Hamdi Bushati, sepse për shembull një nxënës që do me vazhdu në universitet për degën ekonomi, e ka shumë më të lehtë degën ekonomi, sepse i mëson tana bazat tonë. Është një zgjedhje mirë për me zgjedhë shkollën Hamdi Bushati, sepse ka një mundësi të mirë punësimit edhe në aktivitete dhe tjera që na ofron shkolla, projekte të rëndësishme, marrim certifikata. Unë jam viti 3 për ekonomi biznes edhe ka qenë një zgjedhje më mirë për shkollën Hamdi Bushati sepse kam pas një punësim shumë të mirë që më ka ofruar shkolla. Janë shumë aktivitete që bëhen. Studioj sektorin gujitës turistike. Edhe jam shumë e kënaqur me çka kam zgjedhur sepse është, domethënë, mund të jetë profesioni më i mirë sepse mund na më gjet një punë lidhe me gujtën turistike. Mësuesja kuzhinës Marieta Lisi shpjegon arsyet pse nxënësit e shkollave nëntëvjeçare duhet të zgjedhin arsimin profesional dhe konkretisht shkollën Hamdi Bushati, e cila ofron një arsim cilësor dhe mundësi reale për punësim me mbylljen e studimeve. Infrastruktura edhe mësimdhënia është në kushtet për mu më të larta që kina pas të sa vite. Mësuesat trajnohen vazhdimisht. Pjesa tjetër është se na jena vetë profesionista, pra nuk kena ardhur për rrugët e jena bë mësuesa, por kena kalu etapat e jetës si profesionista. Unë për vete kam qenë shefe kuzhine për 12 vite dhe mundohna ata që kena marrë nga gjatë eksperiencë tonë, mja pasullu, mja dhënë nxënësave që kur të dalin jetë, ata me marrë gjanave shumë prej nesh. Një numër i madh nxënësish të kësaj shkolle gjen mundësi punësimi që në vitin e parë të studimeve, veçanërisht dega hoteleri turizëm, ku kërkesa për të punësuar nga biznesi është e lartë dhe mundësitë janë të shumta.